Vendosni gjithë lakrat e kyçet e këmbëve, rezultati dhe përfitimet do t'ju lënë pa fjalë. Lakra është një ndër perimet më të ushqyeshme që nuk mund të mungoj kur në regjimin tuaj ushqimor gjatë dimrit, por jo vetëm. Ajo është një burim i vërtet vitaminash, kriprash minerale, përbërësishmeve të antibakteriale dhe antiinflamatore që e bëjnë një prej laçeve më të dobishme që mund të na ofrojë nëna natyrë. Për shumë shekuj me radh, ku teknologjia dhe zhvillimi i farmaceutikës nuk ishin në hapat e tanishëm, gjethet e lakrës janë përdorë për të kuruar sëmundje të ndryshme. Mjeksi alternative i është rikthyer sërish këtyre teknikave dhe ka zbuluar rezultate me të vërtet mbreslënëse. Ja çfarë ndodh nëse mbështillni pjesë të caktuar të trupit me gjethet e lakre. Artriti dhe dhimbjet reumatizmale, sipas mjekëve, një nga alternativat më të mira për të qetësuar dhimbjet e artritit dhe ato reumatizmale është duke mbështjell kyçet e duarve, gjunjve apo këmbët me gjethe lakre. Mbështjellin pas të zona me qese plastike ose fasha elastike dhe lërin të veprojnë gjatë gjithë natës apo gjatë gjithë ditës. Rezultati do të vijë re vetëm pas javës së parë. Ndrydhja e kyçit të këmbës dhe dorës. Kujdo që i ka ndodhur të ndrydh kyçin, nuk mund ta përshkruaj dhimbjen që ndjen në ato momente, edhe pse shpeshherë ju duhet të vini ku beta akulli në vendin e ndrydhur. Në të vërtetë duhet ta mbështillni atë me gjethe lakre dhe ta lini të pushojë. Më pas të ndëroni gjethet e lakrës dhe të përsërisni të njëjtin veprim gjatë gjithë ditës. Luftoni infeksionet e ndryshme. Ju mund të kuroni infeksionet e ndryshme të lëkurës me gjethe lakre. Kujdes, në një rast të tillë nuk duhet të lithni zonën e infektuar me gjethe lakre pasi lëkura ka nevojë të marrë frymë. Ndërrojni gjethet çdo 2 orë. Inflamacioni gjirit. Nëse jeni një nën e re dhe po ushqeni foshnjën tuaj me gji, është e zakonshme që her pas here të keni inflamacion të gjinjve. Mjekët rekomandojnë të vendosni një gjethelakër në zonën e prekur. Lëreni të veprojë për 20 minuta dhe shplajeni gjoksin me ujë të ftohtë. Ju mund të përdorni gjithashtu gjethet e lakrës kur keni dhimbje menstruale, thonjë të fryr, mish dhe fryrje të këmbëve dhe gishtave.